Nuk i kom kuptu këto verzionet e spjegimit të asnjonës palë. Po duket që këtu dojnë me vazhdu apet qashtu me blokad. Se ka nijetin e mirë kërkush këtu. Nashta duhet me dale mi prish do rregulla, mi qitë në din, si thojnë populli këta njerëz. Po duhet për shembull me marr fjalën, në qoftë si është rregull mos me marr kurr, me marr fjalën, edhe me kqyr me u boj tavolinë që aty edhe me thonë merr në vesh tash. Në sy populli, se po dalin për rrejnë, po shkojnë për takohen msheft, se ka nijet kërkush për me dalë prej ngërçi. Edhe mas shumë të këta që e kanë përgjësin, do më thonë Albin Kurti. Hala qet kushte e kallzon kryeneçësinë gjitha këtu. AAK-ja ka dhonë verzionet në të forma qysh me dalë prej këtij ngërçi. E kom dhonë edhe une, edhe kryetari Haradinaj, edhe gjithë. Do më thonë jemi të vetmit që kemi kqyr, jo, s'kemi kqyr me përfitu në asnjë moment, po veç për me dalë prej kësaj situate. S'kem brena presidenta as kur gjonë.